Përshëndetje ndërveprerë shikues, jemi në çështja e ditës këtu në News 24. Do të flasim sot për skandalin e falsifikimit të diplomave nga Kolegji Universitar Wisdom. Një hetim nga autoritetet italiane ka zbuluar një skem të mirëfillt kriminale e cila nëpërmjet mashtrimit dhe falsifikimit, pak të nga informacionet që kemi deri më tani, merrte diploma nga Shqipëria të falsifikuara nëpërmjet firmave të falsifikuara, pak të sipas pretendimeve të deri më tanishme, i shisnin në tregun italian për 8.000 deri në 10.000 euro dhe me këto diploma të gjithë konkurentët të cilët i blinin mund të konkuronin për punë administratën publike, kryesisht në sistemin arsimor në Itali, por edhe më gjerë. Për diskutuar më gjerësisht mbi këtë skem, por për të patur ndoshta edhe një zbërthim më profesional, kam të ftuar në studio zotin Mirgen Qirandxhi, bashkëmbetues i qendresës qytetare, gjithashtu dhe aktivist. Zoti Qirandxhi, përshëndetje, faleminderit për kontin tuaj. Shumë faleminderit për ftesën dhe për interesin. Fillimisht tani ndoshta për të na sqaruar më, për ta bërë më të thjeshtë për publikun, si funksiononte kjo skem kriminale? Atëherë, kemi të bëjmë me një kolegj universitar i cili në fakt vendodhjen e ka në Shqipëri, por pronarët e tij ishin italian, duke që ishte një skem e një rjeti që përfshinte jo vetëm Shqipërinë, por përfshinte Italinë dhe disa vende të tjera ku kanë shkuar këto diploma, Kipro. Gjitha këto diploma, të cilat përfitoheshin në mënyrë të padrejtë ose në mënyrë fiktive nga të dhëna nga autoritetet shqiptare, le të themi, dhe më pas përdoreshin për të vendosur në tregun e punës apo në tregun ndërkombëtar të punës të këtyre individëve që i përfitonin. Ajo çfarë ndodhte konkretisht është që diploma në fakt qiteshin me vlera nga 800 deri në 1000 euro, ku në vlerë nga deri në 10000 euro, më fal, 8000 deri në 10000 euro, të cilat në vlerën totale të diplomave që mendohet që janë shpërndarë diku tek 900 diploma, kemi të bëjmë me një skem mashtrimi i cili në fakt arrin vlerat e 9 milion eurove përfitim si skem. Në këtë kuptim, ajo që është pikpyetje e madhe për ne është ku ndodhet vendi jonë, ose cilat janë vendimarrjet e autoriteteve shqiptare. Kemi të bëjmë me një hetim të autoriteteve italiane, megjithse në fakt sipas informacioneve tona autoritetet shqiptare, kryeministria, ministria janë vënë në informacion të këtij hetimi që në qershor të këtij viti, dhe ajo që kuptohet është që prej qershorit ministria e arsimit nuk është vënë në interes të qytetarit dhe në interes të vendit për ta bërë qoftë edhe publike, po edhe për të marrë masat. Ky informacion vjen vetëm kur autoritetet italiane e bëjnë publik ose mediat italiane investigative na vjen informacioni, dhe ne na jepet e gjithë dyshimi arsyeshëm që Ministria e Arsimit dhe autoritetet shqiptare, të cilat duhet të përmenden në dosjen e kësaj çështje, siç janë Ministri Akushi, Ministri i Arsimit, Zoja Telhaj, i cili është kryetare bordit të Askalit, edhe institucioni Askalit në vetë, gjithë këta duhet të sqarojnë pozicionet e tyre, por ne tashme kemi të marrë nga autoritetet italiane, na lën të kuptojnë që është një skemë e cila ka mbritur në këtë nivel, edhe për shkak të bashkëpunimit me institucionet më të rëndësishme arsimore në vend. Si funksiononte skema? Pra, kemi të bëjmë me falsifikim të firmës, siç kam lexuar, pak të më as sa mund të kuptoj nga ana juridike, nga dosja hetimore italiane. Falsifikimi i firmës, rektorët që nuk bëjnë përgjegjësi, thonë që nuk kemi qenë ne që kemi firmosur. Ajo që pretendohet edhe nga rektori, i cili ka shërbyer në punë për atë periudhë ku edhe akuzohet për këto diploma, ngre pretendimin se këto janë të gjitha firmat vendosura në mënyrë fiktive. Pra jo prej ti personalisht, por mund të jetë kopjuar firma, por gjithsesi kjo është për ju lihet autoriteteve, ajo që është një interes të publikut, është për të kuptuar që sistemi jonë arsimor mbetet sërisht edhe mbas shumë viteve një vend ku mundet të mbjellësh diploma false. Pa ne kemi qeverin Rama, i cili vjen në 2013-2014 me premtimin që prodhimi i diplomave false o një plagë e atyre viteve, kioskave universitare të atyre viteve, do të zhbëj. Dhe në fakt, ne kemi kaluar midis një procesi me sakrifica në sistemin arsimor, ku qeveria Rama e në fakt e ka reformuar sistemin arsimor, dhe ne kuptojmë që edhe mbas reformimit, probleme ndodhen aty dhe ne jemi një vend ku jo vetëm që nuk prodhojmë dije, por në fakt prodhojmë dije të falsifikuara dhe dokumenta të falsifikuara që dëmtojnë jo vetëm tregun e brendshëm të punës, por edhe tregun rajonal të punës. Në këtë kuptim, ajo që vlen të përmendet është që dukshëm qeveria shqiptare, shteti shqiptar nuk ka kontrollin mbi arsimin. Flasim për statistika të cilat janë 300 shkolla që mbyllen kur fillon viti i ri arsimor, nxënësit më të dobët në rezultate në PISA,
ikjen e studentëve të cilë dhe nxënësve nga Shqipëria, të cilët e ulin numrin vit pas viti, elementet të ndryshme infrastrukturore që nuk i përballojmë dot. Ndërkohë kemi edhe këtë skandal jashtëzakonisht të madh ku kemi diplomat të cilat realizohen në mënyrë fiktive dhe fallso. Të gjitha këto na japin një pasqyrë ku shteti jon menaxhon arsimin në emergjencë. Pra ne nuk kemi një strategji të cilën të mbarvajë të gjithë edukimin e popullatës. Dhe kjo sigurisht që është një thirrje e rëndësishme edhe për autoritetet e vendit tonë si SPARK-u apo prokuroria e shqiptare, e cila duhet të nisë ajo një investigim edhe një hetim të palës shqiptare për të kuptuar gjithë të histori, sepse ne kemi vetëm detaje të cilat vinë nga një hetim i cili është nisur deri më. I cili është nisur në Itali, ndërkohë që ne kemi vetëm deklarata tashmë të ministres së arsimit, e cila deklaron që ka marrë disa masa ndaj këtij universiteti dhe do mbyllet, po asnjëherë nuk ka komunikuar me publikun përpara se ky skandal të bëhej publike. Ndërkohë që universitetet në fakt dhe këto institucione janë të mira publike. Nxënës aty edhe në këtë vit kanë pasur mundësi të regjistrohen. Që do të thotë në asnjë rast ky fenomen nuk është marrë në mënyrë serioze nga Ministria e Arsimit dhe ne kemi jashtëzakonisht pikë pyetje dhe të gjitha palët duhet të sqarojnë pozicionin e tyre sipas dosjes në cilën për këtë duhet pyetje, cili është roli duke nisur roli gjithë secili duke nisur nga ish Ministria e Arsimit e cila ka thënë që nuk është përgjegjësi e saj akreditimi i universiteteve. Ka dy institucione të cilat në fakt legjitimojnë një universitet në vendin tonë. Është Agjencia e Sigurimit Cilësisë Arsimit Lartë, që quhet Askali, ku në fakt ka një drejtues të këtij institucioni, po ka edhe një drejtues të bordit, i cili në fakt është edhe e përfolura që është Shqiponja Telhaj, kryetarja e bordit. Për çantën Louis Vuitton që mori vëmendje. Për çantën Louis Vuitton 2000 euro, të cilët sigurisht që duhet 1200 euro ndjes. Ndërkohë kemi një drejtues institucioni, kemi dhe bordin e tij. Bordi i tij në fakt përbëhet nga studiues me emër dhe prestigjos shqiptar që ndodhen jashtë vendit, që janë institucionet më të mira arsimore, po duhet thënë që kjo nga një mënyrë reklamimi e kryeministrit për thënë që tashmë bordi i akreditimit është një bord i cili është prestigjioz dhe me figura shumë të lartë. Kjo mund të jetë pika e dobët e këtij bordi sepse këta individ mund të vinë njëherë në 2 muaj, njëherë në 3 muaj në vendin tonë, marrin dosjen e cila përgatitet nga institucioni, pa nga drejtuesi i institucionit të Askalit, dhe nëse të gjitha letrat janë të themi të qepura dhe të rregulluara në mënyrën e duhur, atëherë bordi i ngjelet vetëm të firmos. Sigurisht që ka një përgjegjësi sociale, ka një përgjegjësi morale, ka një përgjegjësi ndaj kombit të vetë, të gjithë këtyre figurave, që të mos firmosin letra të cilat vinë ashurishtas në tavolinën e tyre, sepse dukshëm të gjitha parametrat tregojnë që niveli akademik arsimor në vendin tonë është në rënje dhe është në ditët më të këqija të veta. Dhe ky bord, gjithë këta individ, duhet të kenë përgjegjësinë për të kontrolluar edhe për të pasur jo një sy, po katër sy kur tregojnë letrat e tyre dhe nuk janë të përjashtuar nga përgjegjësia e situatës ku ndodhet arsimi në vendin tonë. Ndërkohë që ky është njëri institucion, institucioni tjetër është Ministria e Arsimit. Çfarë bën Ministria e Arsimit dhe ka detyrë funksionale të veten që të auditojë ose të monitorojë çdo 2 vite institucionet e arsimit të lartë, jo vetëm private, po edhe ato shtetërore. Nga të gjitha investigimet që ne kemi bërë, nga të gjitha ekspertizat që ne kemi mundur të marrim edhe nga kërkesat për informacion, mekanizmi i kontrollit të Ministrisë së Arsimit ndaj universiteteve është pothuajse inekzistent dhe pothuajse nuk realizohet fare me përjashtim të atyre rasteve ku ndonjëherë vëmendja e qytetarëve ose e publikut për shkak të denoncimeve që ne bëjmë vjen me shtuar dhe ne nuk kemi parë në dritë asnjë raport të ministrisë për institucione të ndryshme arsimore në vend që të kenë marrë masa konkrete për situatën e degraduar ku ndodhet sistemi arsimor. Si ndikon lajmet të tilla apo zbulimi i këtyre aferave dhe skandaleve në perceptimin e cilësisë për arsimin në vendin tonë, qoftë publik, qoftë privat? Shikoj, ne kemi disa indikatorë, jo vetëm çështje, sigurisht që çështja e perceptimit e dëmton në mënyrë të jashtëzakonshme. Të gjithë fëmijët, rinjt, familjarë të cilët zgjedhin një universitet, tashmë do duhet të zgjedhin midis universiteteve publike të cilat renditen në fund të tabelës së vendeve të Europës në Shqipëri, ndërkohë që vjen kjo pasqyrë e institucioneve arsimore të larta private, të cilat në fakt duhet të thënë tregimi i kujdesshëm ndaj këtyre institucioneve që abuzojnë
në fakt ndihmon klimën e arsimit në vend për të krijuar edhe besueshmëri tek ato institucione në fakt që ofrojnë shërbimin e duhur dhe të mirë. Në momentin që ne lëm një tokë evazive, ku mundet që të vinë qytetarë nga vendet të Europës, të mbjellin një universitet këtu, më pas të kompromentojnë sistemin, të fusin në loj ministrin, askalin, të firmosin diplomat të paqena, dhe t'ja u japin atyre, t'ja u shesin qytetarëve të tretë, sigurisht që këtu kemi të bëjmë me të njëjtin fenomen që kryeministri ka dënuar në 2013-ën, ku thoshte kjo skëzim. A ne këtu kemi të bëjmë sërish me kjo skëzim dhe një menaxhim jashtëzakonisht problematik të çështjeve arsimore që janë jashtëzakonisht të rëndësishme për vendin tonë. E them, si pas raporteve më të rëndësishme ndërkombëtare, vendi jonë në PISA, pra që matë nga klasë e parë deri në të nëndë, është me rendin më të madhe në 2022-shin, ndërkohë që për nxënës kreativ dhe me mendim kritik jemi të fundit nga gjitha vendet e OECD-s në sistemin universitar. Ne jemi vendi ku situash liria akademike, apo akademiku si kritik në vendin tonë, është nivelin në vitit 1992. Pra, sa kritik ishte profesori 1992-sit, që ishte formuar i gjithë jetën në komunizm, aqë kritik dhe i lirë është sot pedagogu në universitetet e vendit. Që do të thotë, reforma që ne kemi marë, ka qenë jo eficiente, dhe do duhet me njëherë të bëjmë një reformatim të gjithë politikave se si ne e trajtojmë jetën akademike, universitetin dhe arsimin, duke përfshirë gjithë aktorët, pozitën, opozitën, median, prindrit, të rinjt, të gjithë për të bërë një strategji se si do jetë e ardhme e arsimin në vend, sepse dukshëm, ne po e humbim betejën. Po përse i përket pikërisht informalitetit dhe ndalimit të tij, e përmendët pak më herët vullnetin e ministrisë, duke qenë se ka qenë në dieni sipas jush të informacioneve dhe hetimeve për Universitetin Wisdom dhe nuk e ka bërë publike, nuk ka qenë transparent me publikun. Është mungesë vullneti, mund të rregullohet, ka mekanizma të tjerë? Çiko, është e rëndësishme të kuptojmë faktin. Fakti është që ne kemi një universitet që prodhonte diploma false. Fakti është që ministria ka qenë në dieni prej qershorit. Ka dy momente, ose shteti, ministria ka humbur kontrollin ndaj arsimit dhe e menaxhon atë në emergjencë, ose në mënyrë të vetëdijshme, për shkak se nuk ka interes arsimi, apo nuk e ka në prioritet arsimin, e ka lënë në këtë gjendje. Sigurisht që për të dyja, ne mund të komentojmë dhe mund të kemi shumë që të flasim, por ajo që është emergjente është që ne të gjithë duhet të reagojmë për të mos e lënë çështjet arsimore të fëmijëve tanë, fëmijëve të këtij vendi, të prodhoj drama në shoqëri. Më besoni, mungesa e një shkolle në fshat e lëviz familjen nga fshati për në qytet, duke lënë tokën papunuar. Mungesa e shkollës në qytet e lëviz qytetarin nga vendi për të larguar në një vend tjetër, duke i munguar kontributit tyre në ekonomi edhe në aspektet identitare. Në pak ditë ne po shohim në fakt edhe regjistrimet e reja ku universitetet e rrethëve janë duke shkuar drejt mos eksistencës, pra drejt mos preferencës në studentët. Shkodra ishte një prej tyre, dega gazetarisë vetëm dy student ishte regjistruar këtë vit. Që drama me e madhe të cilën ne po përjetojmë është që degët e identitetit kombëtar, ose si thuash qenies shqiptar, janë duke u mbyllur kudo në vendin tonë. Gjua, letërsia, historia, gjeografia, gjitha këto janë zhndruar në të pa preferueshme, edhe sepse ky ka qenë një lloj vendimarrje e politikave të Ministrisë Arsimit të qeverisë Rama, të cilët në mënyrë të menjëhershme do duhet të rrotullojnë timonin për një kat tjetër, sepse dukshëm ky është kau nga ku jo vetëm nuk marrim rezultate, por ne fillojmë edhe prodhojmë edhe bëhemi jo eksportues të vlerave në Europë, po eksportues të diplomave falso në Europë edhe fshqinjë tanë, përgjithsisht Maqedonia, Kosova, në nivele të bisedave mes ekspertësh, është ankuar që për shkak të fiktivitetit madh të doktoraturave, të titujve nga Shqipëria, ata shkojnë edhe pozicionojnë në sistemet, në infrastrukturën e atyre vendeve. Dhe në një farë mënyrë dëmtojnë edhe sistemin akademik Kosovës apo sistemin akademik të Maqedonisë, sepse fillojnë edhe barazojnë titujin me njëri tjetrin. Infektojnë dhe vendet përreth. Në mënyrë të padrejt. Zoti Qiranxhi, faleminderit për qëndrimet e tua, analizën dhe sqarimet që ndatë me në studio. Shumë faleminderit e ju. Faleminderit e ju, nderuar teleshikues, për vëmendjen tuaj.